Kryetaria e Komisionit të Politikës së Jashtme Arta Dade inkurajon të rinjtë të angazhohen në politikë duke besuar në potencialin e tyre. Por thirrjet për të përfshirë në jetën publike zonja Dade i bëri për femrat. Ajo ka zhvilluar një bashkëbisedim me të rinjtë LRI-s në Bregdetin Jonian ku prej disa vitesh po zhvillojnë kampingun veror. Unë dua t'ju inkurajoj që të vazhdoni në politikë. Në mënyrë të veçantë dua t'ju inkurajoj gratë dhe vajzat e reja. Pa dyshim, angazhimi im në politikë do të kishte asnjë kuptim nëse unë nuk do të shikoja me kënaqësi se sa shumë ne jemi bërë. Por përsëri, ka akoma shumë për të bërë për shumësuar veten tonë. Për forumet rinore të smajtës, zonja Dade beson se ato janë të integruar edhe në përputhje me agendat rinore europiane. Besoj shumë që të dy forumet që përfaqësojnë alternativën social-demokrate, e cila është alternativa që ju keni bërë gjën më të mirë që keni zgjedhur, jam e bindur që kjo alternativë ne do të na çojë në Europë. Me nota vlerësuese, kryetaria e Komisionit të Politikës së Jashtme ka folur për kreun e LSI-s Ilir Meta, për kontributin e dhënë për të majtën si një politikan i spikatur në dekadat e pluralizmit.